Konsulli grek në Gjirokastrës, Lambros Kakisis, tha se Greqia mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por i mëshoi fakti se Shqipëria duhet të shohë me përparësi respektimin e minoritarëve që jetojnë në vendin tonë. Në momentin që Shqipëria do të ketë respektuar minoritetet, nuk do të ketë asnjë pengesë apo kundërshtim nga Greqia, tha ndër të tjera konsulli. Speak on behalf of my country Greece, not the EU. Greece has been a sincere and strong supporter of the European perspective of Albania. Në emër të shtetit tim Greqisë dhe duhet të theksoj se Greqia si shtet anëtar i Bashkimit Evropian ka qenë një mbështetës tepër pozitiv për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, siç bëm dhe për përfshirjen dhe pjesëmarrjen e Shqipërisë në NATO. Sigurisht rrugëtimi për të qenë një shtet me të drejtë, një shtet anëtar me drejta të plota të Bashkimit Evropian është një rrugë e gjatë dhe ka një mbikëqyrje të fortë dhe sigurisht nuk mund të devijohet prej kësaj procedure. Ti miq edhe partner të dhe fqinj të mirë, ne jemi gati, Greqia është gati të japi mbështetjen dhe asistencën e saj në këtë rrugëtim. Sigurisht prioritet për neve ngelet respektimi i të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri. Përgjigja është shumë e thjeshtë, në momentin që Shqipëria do të respektojë në mënyrë të plotë të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri, nuk do të ketë asnjë lloj forme kundërshtimi nga ana jonë. Është madje në interesin ton që juve të jeni pjesë dhe të bashkoheni familjes së madhe evropiane. Deklarata e konsullit erdhi në një takim të organizuar në gimnazin Asim Zeneli, ku grupe interesi nxënës përfaqësuese delegacionit të Hollandës folën për integrimin dhe sfidat e Shqipërisë drejt familjes së madhe evropiane. Edhe një ditë më parë, ministri grek i punëve të jashtme përsëriti qëndrimin se rruga e integrimit të Shqipërisë në BE kalon përmes respektimit të pakicave.